Ushtrimi 4 në faqen 44. A janë teorema fjalit? Marim pikën A. Kemi fjalin x i baras me 1 sjell që x i në katror baras me 1 në bashkësinë e numrave natyror. Pra bashkësia e shkurtimit në këtë rast është bashkësia n. Për të treguar që një fjali është teorema apo jo, duhet që ajo të jetë e vërtetë për çdo numër nga bashkësia e shkurtimit, pra për çdo element më saktë nga bashkësia e shkurtimit. Bashkësia e shkurtimit në rastin ton, thamë, është bashkësia e numrave natyror. Atëherë kemi që x është i barabart me 1, pra numri x është numër natyror. Atëherë, është e vërtetë që dhe x në katror është i barabart me 1? Për të reguar që x në katror është baras me 1, mjafton që njëshin ose x në ta ngrejmë në katror. Me që se njëshin në katror është baras me 1, atëherë, fjalia është e vërtetë që do të thotë se ajo paraqit një teorem. Marim rastin B. X më i madh se 0, sjell që x në katror është më i madh se 0 në bashkësinë e numrave të plot. Pra, bashkësia e shkurtimit është bashkësia Z. Për të treguar përsëri që nëse kjo fjali paraqet teorem apo jo, ne duhet të tregojmë që ajo është e vërtetë për çdo numër të plot. Numrat e plot i kemi numrat pozitiv. Në qoftë se numrat pozitiv i ngrejmë në katror, ose thënë ndryshe për të përftuar x në katror, shumëzojmë me x dy anët e mosbarazimit x më i madh se 0. Por me qënë se x është numër pozitiv, kur shumëzojmë me numër pozitiv, nuk në ndryshon kalli mosbarazimit. Pra do kemi x e rx më i madh se 0 e rx. Ose x në katror më i madh se 0, sepse 0 shumëzim x bëjnë 0. Kështu që, kjo fjali është e vërtet për të gjithë x-et që plotësojnë kushtin, pra x-et pozitiv nga bashkësia e numrave të plot. Me qënë se plotësohet fjalia për këto x-e, atër themi që ajo paraqet teorem.